sëmundjen që e mbajti rreth 3 javë, Ardit Gjebrea rikthehet fuqishëm në emisionin e tij. Moderatori I njohur shqiptar, Ardit Gjebrea, fitoi betejën me virusin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Lajmin e bëri të ditur veta I merrit nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ku tregoi se e kam poshtur dhe se ndihej më mirë sepse do të rikuperohej dita ditës. Sot ai është rikthyer më fuqishëm se kurrë në ekran dhe ka treguar se ndodhet në gjendjen më të mirë shëndetësore. Emisioni është sërish në duart e moderatorit dhe producentit të njohur, I cili na kishte munguar me prezencën e tij në ekran. Krahas një fotoje tjetër nga studio Gjebrea shkruan: Un jam gati, po ju. Sot rikthehem edhe pas pak do të jem në emision bashkë me ju. Përfitoj nga rasti të uroj festën e 7 marsit për të gjithë mësuesit tan. Gëzuar, më shumë dashuri paçi.